Termeti 26 nëntorit të vitit të kaluar shkaktoi dëmtime të banesave apo pallateve edhe në Bulqizë. Sipas nën prefektit të Bulqizës, Avni Muliu, janë 140 dosje që po përgatiten për t'u dërguar në drejtorinë e përgjithshme të emergjencave civile në Tiranë. Megjithse kanë kaluar afro 10 muaj, 140 familje në këtë bashki presin që të gjendet një zgjidhje përfundimtare për ta. Shumë banesa janë të rrezikshme, në të cilat ende banohen nga qytetarët. Në pamundësi për të gjetur një zgjidhje më të mirë, ata kanë zgjedhur rrezikun. Në momentin e parë, kryetari i bashkisë, mbas tërmetit të 26 nëntor vitit 2019, ngriti grupet e punës dhe bëni një inspektim të gjithë zonës, nga Martaneshi, në Trebisht, në Gjuras, dhe më thonë, ngritën tre grupe pune, bënë vlerësimin e dëmeve, pastaj plotësuan dosjet për çdo krye familjar dhe për çdo banes, të shoqëruar dhe me pamje fotografike, dhe ja personën prefektit për miratim. Por gjatë vlerësimit nga ana e institucionit prefektit, dosjet patën mangësi. Edhe për këtë, prefekti i rikthej për të bërë plotësimin e dokumentacionit sipas kërkesave të drejtërisë përgjithshme të emergjencave civile dhe të ministrisë përkatëse. Dhe shti, sa kanë punë dy javësh, kanë përfunduar, dhe me thonë, në kompletimi i gjitha dosjeve, dhe do t'i dërgohen drejtërisë përgjithshme të emergjencave dhe qeverisë për të bërë dëmshpërblimin. Nën prefekti Muliu shprehet se për këta familje do të gjendet një zgjidhje shpejt, ose duke ju gjetur përkohësisht një banes, ose duke ju paguar qiran. Këto janë procedura që edhe vënën se parasysh mangësive dokumentacionit, po diçka do të ndryshoj, do të lëvizet, dhe këto që janë, dhe me thanë, në situatë kritike, dhe gjinë një mundësi që të strehon brenë aktiviti që mos kenë probleme që tjetën në qadra ose në banesat dëmtumën.